Një nga projektet më të rëndësishme infrastrukturore për lagje Rilindja në qytetin e Vlorës ka hyrë tashmë në një fazë vendimtare të zbatimit pas përfundimit të një pjese të konsiderueshme të punimeve. Aktualisht po kryhet asfaltimi i rrugëve të brendshme, një proces i cili ndryshon ndjeshëm pamjen dhe standardin e jetesës në këtë zonë të qytetit. Bëhet fjalë për një investim të Bashkisë së Vlorës, i cili synon transformimin e plot të bllokut të banimit, duke i dhënë fund problematikave të shumta me të cilat janë përballur banorët prej vitesh. Mungesa e infrastrukturës, rrugët e amortizuara, si dhe hapësirat e pamjaftueshme publike kanë qenë ndër shqetësimet kryesore të komunitetit, ndërsa projekti aktual po sjell një realitet krejtësisht të ri për zonën. Sipas planit të investimit, përveç asfaltimit të rrugëve, po realizohen edhe trotuare të reja të cilat do të garantojnë lëvizje më të sigurt për këmbësorët. Një tjetër komponent i rëndësishëm është vendosja e ndriçimit të ri rrugor, i cili pritet të përmirësojë ndjeshëm cilësinë e shërbimeve publike për banorët. Në kuadër të projektit janë parashikuar gjithashtu edhe kënde sportive dhe rekreative për fëmijët, duke krijuar më shumë hapësira sociale dhe argëtimi për familjet e zonës. Banorët e lagjes Rilindja e kanë pritur pozitivisht këtë investim, duke theksuar se prej vitesh zona kishte mbetur jashtë vëmendjes së investimeve publike. Ata shprehen se ndryshimet e realizuara deri tani janë të dukshme dhe se projekti po rikthen dinjitetin urban të një lagjeje që prej kohësh ka vuajtur mungesën e ndërhyrjeve infrastrukturore. Me ritmet aktuale të punimeve, projekti duket se po shkon drejt përfundimit të tij, ndërsa pritet që shumë shpejt banorët të kenë në dispozicion një lagje të rësisht të rehabilituar. Ky investim konsiderohet si një tjetër hap në drejtim të përmirësimit të infrastrukturës urbane në Vlorë, me synim për të rritur cilësinë e jetesës, si dhe për të krijuar standarde më të mira për komunitetin në një nga blloqet më të mëdha të banimit në qytetin bregdetar.